kurs nuk e kërcënoi Rusia vetë dëshiroi luftën Ukrainë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden akuzoi drejtinë Rusinë se ka shkelur paturpsisht parimet thelbësore të statutit të Organizatës Botërore në një luftë brutale dhe, dhe, dhe pa nevojshme në Ukrainë. Në fjalimin e tij në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, ai shtoi se askush nuk e kërcënoi Rusinë, dhe se vetëm Rusia dëshironte luftë, dhe se ishte në luftë me një njeri. Biden theksoi gjithashtu se si qëllimi i luftës është të mbysë plotësisht të drejtën e Ukrainës për të ekzistuar si shtet dhe si popull. Presidenti Biden duke folur për Ukrainën tha se vitin e fundit bota jon ka përjetuar trazira të, të mëdha dhe një luftë brutale të panevojshme të zgjedhur nga një njeri. Ai tha se një antar i shquar i Këshillit të Sigurimit të OKB-s Rusia pushtoi fqinjen e saj duke shtuar se Moska ka shkelur paturpsisht parime thërmësore të kartës e kombëve të pashkura. Biden tha se Vladimir Putin ka bërë kërsenime përthamore kundër Evropës, duke shtuar se Rusia po thretë më shumë ushtar për të luftuar dhe Kremlin i po për pjitë të aneksoj pjesë të tjera të Ukrajinës. Bota duke të shohë aktet e egra pra të qka janë me të vërtetë.